për shëndetje. Qeveria sot ka miratuar projektligjin për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit dhe prodhimit të nënprodukteve të saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Nga Këshillimi Kombëtar, ku edhe 61% e qytetarëve u përgjigj pozitivisht kësaj pyetje për iniciimin e kësaj nisme, ka filluar puna nga disa ministri. Ky projekt ligj është depozituar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe Ministria e Brendshme dhe përcakton të gjithë kuadrin rregullator të mënyrës se si do të iniciohet procesi për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit dhe prodhimit të nënprodukteve të saj vetëm për qëllime mjekësore dhe industriale. Qëllimi i këtij projektligji është rregullimi dhe garantimi i procesit të kontrollit dhe mbikëqyrjes kultivimit, përpunimit, prodhimit